إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të lartë madhruar, vetëm atë e falënderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut subhanahu wa taala. Dëshmoj dhe deklaroj se i dërguari i tij fundit është Muhamedi alayhi salatu wassalam, i cilin ala neve në rrug të drejt, në rrug të vërtet, që nëse i përmbahemi asaj rruge, nuk do të humbim as në këtë bot e as në botën tjetër. Paqja, mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë pejgamber të fundit alayhi salatu wassalam, për familjen e ti, shokët e ti besnik, dhe për të gjitha ta besimtar musliman, që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndëruar vëllezër besimtar, të ndëruar vëllezër musliman, mos i harroni këto begati, këto dhunti të cilat vërtet jemi duke jetuar në to gjatë këtyre ditve dhe netve të këti muaj të bekuar muaj të Ramazanit. Vërtet Allahu në ka dhonë një rast, një shans jetike, që ndoshta ndokujt prej nesh nuk do të jipet më në jetën e ti, duke ne mundësuar që të jemi në mesin e të gjallëve në këtë muaj të begat, në këtë muaj të bereqetshëm, muajin e Ramazanit. Dhe begatit e Allahut jënë të shumta, të mirat e Allahut jënë të shumta, dhe se cili prej nesh duhet të përfitoj sa ma shumë nga ky muaj, se cili prej nesh duhet të forcohet në imanin, në besimin e ti, dhe duhet të ngritet në shkall të larta të imanit, sepse pas këti muaj, në muaj të tjerë e kemi vështirë të arrim këtë pozit të cilën e ka dhonë Allahu Teala gjatë tyre ditve dhe netve. E nga të mirat e shumta që Allahu në ka dhonë neve dhe i ka dhonë popullit ton, është edhe mirëqenja ekonomika apo mirëqenja sociale, dhe se cili prej nesh në një farforme jetojmë në luks apo në komoditet, dhe se cili prej nesh ka për me ngram mrena ditës, javës e muajt, ka që kanë siguruar ushqimin, vesh mbathjen edhe brenda vitit, dikush edhe për një dekad, e ka të atil atë shumë jadon mas dënjas, so që Allah i ka sprovu e ju ka dhon, ata e kanë siguruar dhe me shekuj nëse jetojmë, ju ka dhon Allahu mundësin që të jetojnë në mirëqenje. Por a do të ndodhë kjo? Allahu alem. A do të ndodhë kjo me jetu me shekuj? Allahu alem. Dhe pak kush për nesh do të arrin atë dëshirë që të jetën me shekuj të tërë. Sepse njerëzit të prirun nga lakmia e brendshme, kur i kanë kushtet e mira, kur e kanë gjendjen e mirë, kur kanë rahatin familje, kur kanë stabilitet ekonomik, kur kanë stabilitet psiqik apo stabilitet fizik, kanë qef me jetu gjatë,
Bile bile dikush harron se është xheneti dhe të mirat e xhenetit. Mendon se xheneti është këtu. Mendon se është xheneti këtu. Thot vallahi në kov dikun xheneti, thot unë në xhenet, po etej pas çato hyriat nuk i kam. Se mendon se edhe hyriat e xhenetit tash më japrun këtë botë tu, edhe më japo tamam xhenetin. O vllazën, krejt kjo çka na e posedojm, kur e krahasojmë me xhenetin, edhe me mirësitë e xhenetit, është sikur ni sen që është i vogël dhe nuk vërehet me sy. Qaq pak do të thot kemi na në krasim e mirësit edhe begatit e gjenetit. Andaj, pasi që Allahu na ka dhuru shëndet, familje, stabilitet ekonomik, duhet falenderuar Allahun. Po falenderimi për pasunin që na ka dhonë Allahu, për shëndetin që na ka dhonë Allahu, nuk është veç me gjuhë me thonë elhamdulillah, por duhet me përdor këtë trupë, aty ku është i kënaqur Allahu. Dijen që na ka dhënë, përdor aty ku është i kënaqur Allahu. Pasurinë që do të fokusohemi këtu na sot inshallahu taala, që na ka dhënë Allahu, nuk është vetëm thon elhamdulillah dhe vetëm i numëroj tak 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 tak. A keni pa këtë që mësuam një parë, sikur aparata, numëroj më edhe 2-3 herë, jo më se çash, do të thotë është preciz se nënsta vetëm të numëroj parë. E mirë, e çish më i bë falënderim, çish më i bë hamd Allahut. Duke dhon, duke shpenzue, se këta që jene për biznese, po dhe na tirt, na kemi qef sa ma shumë me pas, na kemi qef sa ma shumë me mri, dikush ja ka qit një pik me i bo 10.000 euro, dikush 100.000, dikush 1 milion, ka dhe prej populatës son që e synën 1 miliardshin, e ka dhe që kanë arrit 1 miliardshin, po tash s'pëj deklaroj se një pjesë pasuris në mend gruës, një të agjes, një në mend tezës, një të dajës, i këna mësu edhe në këto trikat e tyne, kur të shkësh me këqyrë, në gjero logarinë e tina 375 euro. Vesh ka një erën ditët, për të në vitin i ka kjo, milioneri, se s'kallon në mend vetë kur që. Andaj në nuk mundemi me ikë Allahot, me i bishnu, kështu me bohile, të Allahot registro, ti që të në mend kuna duesh, edhe të arabit, të turku, të gjermanit, të amerikanit, të Allahu është e jotja jo, pse ke bot i hile e shtetit, a i ke i këta timeve, ato probleme tuat jenë. Une jenë për me ngrit shtetin, për me forcu shtetin, dhe me pague ato që duhet për shtetin. Dhe nisa dhe shteti, për na i këthen, ka një herë, ato të mirat tonë, ka një herë për na i këthen, me të mirë, e ka një herë për na i këthen edhe ndrësh. Pra, besimtarët duhet me investue. Po jo me ulos shumë fizikisht me investue. Po me investu materialisht, me dhon pak e me fitu shumë. Se pasuria jon ka mundësi të shumë fishohet. Edhe me u shumë fishuar me një numër që na nuk e paramendojmë. Edhe kemi me thonë ditën e gjykimit, o Zot, ka kaq shumë, ku nuk më dhon pak. A mo, ka me thonë Allahu robi jem, e ke ditë që për një ti bëj 700. Po, valla, po kom arru, e ti kum shumë. Kejqa i ke dhon, ti kum po, here 700. Për ata Allahu Teala në kapitullin surën El-Baqara thot: "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim." Shembulli i pasurisë atyre thot Allahu që japin në rrugën e Allahut është si shembulli i një kokre që e qetë njeriu në arë. E kjo kokër, kur mbin, i mbin 7 kali. Thotë Allahu, në se cilin kali, janë nga 100 kokra. Që do të thotë, me një kokër, janë bo 700 kokra. Dhe Allahu thotë, se ja shumë fishën shpërblimin, ja shumë fishën pasurin ati që dëshiron. Allahu është bujar i madh, është që jep shumë, është shumë i gjymert dhe Allahu i din qëllimet tona. Andaj, që shkanë thonë me laqet, ja bagjel khajri akbil, o bë mirës, o ti që bën mirë, tash e ki sezonën, tash është lama e bë mirësis. Pra kush ka mundësi, letë mbjell një kokër sëtë, letë investën sot, dheri sa nesër bëhet vonë. Dheri sa nesër nuk është bëhet vonë, se ndoshtë ati kush dënë me investu nesër, po nuk është mesin atyne që mundet me investu, se e godet smundja,
e godet fatkeqësia, e godet falimentimin runa Zot, e godet vjedhja ja morrin, edhe shumë e shumë gjana të tjera të cilat munden me ndodhë njeriu. Po mundet me tarë dhe vdekja, befas, pe priti hiq. Andaj mundani vlazen, dhe këta mundani me bo fi se bilillah, jo reklam, jo marketing, se shumë që di, alamet burrash, alamet afaristash, edhe në telefon atje kur po janë ato gala mbrëmje, ta gala koncerta, ku e di unë çka po bojnë. Telefon këtu filani, pranari filan kompanisë. 500 euro. Ai 5 milion me dhon pakjen për të, ai 500 euro. A nomen e paske bo. Se pasuria vlerësohet në bazë të shumës që e kiti. Nëse ai ka 1000 euro dhe jep 500, kjo është dhonje shumë e mirë, ka dhon gjysmën e pasurisë. Amo i ka milionat, 10 miliona, 100 miliona i kom dhon 1000 euro. Plus edhe pe i bën aty në reklam, plus pe i thët aty nëse po të regojnë ata që po punojnë aty, ato figurat publike. Thët në telefon, që gjithë që shku ma emnin, edhe ledzama, edhe e keni po ato, pa tjetët du të mjavë ledzue. O vlazni që ta njerë që i dhonë që shtu. Wallahin, thët pe i gameri sallallahu sallam, zjarri gjehnemit për me marë flaken, me udhez, me tre persona dhizet. Me tre persona dhizet zjarri gjehnemit. E njani prej tyre, është ai i cili ka pas pasuni. Edhe në ditën e gjykimit, me laçet e sillin ato tek Allahu, dhe Allahu i thot: "O robim, atë ku më dhon pasuni, shumë." Thot: "Po, alhamdulillah, Zot. Um ke dhon. Çka ke bofet me te?" Ky tash munohet me mashtru Allahun, thot: "Unë kam dhon për ty. Shumë thot kum shpenzoj për ty." Allahu i thot: "Ke dhëp, por rano rana cak." Ke dhon për me thon dërdhëns, për me thon njerëzit që po jep, për me thon njerëzit i gjymer, për me thon njerëzit bujar, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Ju thot me laçeve, ngreheni zvar, edhe ngrehen zvar, zhagas me ftyre, edhe i gjujnë zjarë gjehnemit. Ky është një prej atyne tret parve, me të cilët ndizet zjarri i gjehnemit runa Zot. Andaj që ka me bo, me shpenzue për vetën tane, me investu për vetën tane, fshetas, lejlen wa nahara, natën edhe ditën, po sa ma pak me të po njerëzit, sa ma pak me të përmen emni, sa ma pak me diti që ke dhonë. Pse? Se ti jep shpesh edhe harron që ke dhonë. Shumë është e mirë kur kthehet dikush nesër, edhe është bon një alamet dietari, edhe thët ti e bo sebep shkaktar, që unë e sot ku më rikëtu. Pse? Se në shkollim tim ke pas ndihmue, ti ke pas investu për mua. A ka kësi rastesh? Po, haxhallar me emna që i ka ky popull, jënë shkollu me pare të qytin e pasunikave të venit tonë. Edhe njani tha unë ndërpreva dhe studimet, po dur tha njani pej përëndimit edhe përmes dikujna tha, mi që i sa të shkojnë që ka është mi erën vit, 5.000 erën vit edhe o kry mu abeti për shëto 3 vite tha, edhe sëtë dhe elhamdullat kom ri. Edhe i përmenin ata, edhe pse ata nështë asë kanë që mi a përmenemnat, po i përmendin. Shumë është investim kapital ti me rrit një jetim sëtë. Edhe mas njatë 20 vjetë, kur bo është i ajë, e thëtë, oh, hajde ajë, tanol kërën e të merra në komunan, në ministria, dikon. Shive të që ma bon këtë njërë, se nërë si në mësu pa interes me në bon njërën, thëtë, kur jëmë pas metën e i ri pa babë, më pa dek baba, tim ke pas majtë, ti ke pas donë për shpinë teme, zdo mujë ka i 100 euro, 200 euro, 50 euro. A ti e ke harru këtë krejtë. E ma interesant është, kur të shkoj ditën e gjykimit e ka Allahu, ti nuk e din që ke investu për këto e për ato, për ato. Edhe din vetën si kun rrezik me falimentu të ashtë para Zotit. Tutesh kur dalin njerëzit, kë fol për ty, a i fol për ty, a i fol për ty, a i fol për ty. Del investimi kapital që e ke bo. Edhe ti tash kur një tonë ma i knashu nuk je, se sa në atë momentin kritik kur e menon vetën të falimentum, ati do të thot je i sukseshëm. Ti ke investue edhe ke investu sukseshëm vendin e duhur. Andaj, mos u friksoni nga dhonja, mos u friksoni nga dhonja, sepse Allahu Gjellëshanuhu është bujar edhe tjep. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe kerimun, ju hibbul kurama, Allahu është bujar, Allahu është i gjymert, i dëm të gjymertit. Asni hadith, asni thonje profetike, nuk e kem që thëtë se Allahu është këpras të ahmaqar, e i dënë të ahmaqart. Veç të gjymertit i dënë. E i gjymert të vlazën do të thëtë, me qeni gjymert,
edhe me një gotë ujmë ja dhënë dikujna sadaka, kur s'ki tjetër sen. Edhe me një flegërt mollës apo flegërt bukës me ja dhënë dikujt. Konsideruash i gjymert, nëse s'ki pasunimat madhe. Një fletore me jable jetimit konsideruash i gjymert, se nuk i mundësit me jable të krejt librat e fletoret, e lapsat e gomat. Një pal, pantol, apo një seter, një plaku që s'ka për kujdesit familjes, mi ablet i konsideruash i gjymert, ose setrën tanë mi adhomare, 20 ka tesha, 20 pal tesha, 30 pal tesha, 30 pal këpuc, këto i kam për kështu, këto për spërt, këto për vrapim, këto për medal me shok mbrome, këto para dite, 5 herën ka njëri që në dite të ndroteshën. Pse, mësë me ndru 5 herës shkën gjenetën? A nuk bosh i sukses shumë në feja, apo në biznes, apo në politika, apo dikon, bosh mërë, qysh nuk bosh mërë. Po jo që ashtu është trendi, zhvillimet jo që asisoj që në menë gjeserët që ishtu, para ditje që ishtu, në mes ditje që ishtu, pas ditje që ishtu, në bromje që ishtu, në atën vonë normal të nëjtë, në pijame me nëjtë. Andaj, Allahu ja jep riskun ati që jep. Për ata ka thonë Allahu Teala, kull, inna Rabbi, jep su të rizka li me jesha min e ibadih, wa jakdiru lehu, wa ma enfaktu min shejin, fa hua ju khlifu, wa hua khajru razikin. Thua ju o Muhammed, thua i popullit tënë, imetit, s'ka dyshim se Zoti im është ai që jep furnizim të bereqetshëm, të begatshëm, ati që dën nga robrit e vetë, dhe ja paksën rizkun ati që dën nga robrit e vetë. E pastaj thotë Allahu, wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifu. E çfarë do që epni ju për Allahun, në rrugën e Allahut, Allahu ja kompenzon atë me shumë fishin. Siç thot Ibn Kathiri, ua kompenzon këtë botë me shumë fish, ndërsa në botën tjetër ua kompenzon me shpërblim edhe me xhenet. Allahu na mëndsoft me qen prej këtyre njerëzve të cilët investojnë në mënyrë kaq të madhe edhe në mënyrë kaq të suksesshme. Pastaj sa e kemi përmend se Ramazani është muaj i humanitetit, i bujaris, i solidaritetit. E onë po çudita kur po thojnë njerëzit, vallahi edhe s'po kiku na me dhon më rasat po thojnë. Pse? Po filani kështu, filani ashtu, filani ashtu. O vllazni, janë grupet, janë kategoritë sociale që i ka përmend Allahu, e që do t'i shpjegojmë inshallah edhe ato një herë tjetër. Dhe ato kategori deri jaumul qiyame, në ditën e gjykimit nuk shuhen, tet kategori të përmendura. E ti nëse nuk i aty, në familje kategorin e para, po dyta, tret, këshire e kitë 5, 6, 7, 8, nëse se ki 7, 8, nështë e kitë parën 2, nështë e 3, 4. Po shikonin surën të ube, keni ato kategori të cilat Allahu Gjellëshanuhu e ka ligësu dhanjen e sadakas edhe zekatit për ato kategori të njerëzve. Sepse, vëllaj, nuk ka dit që me laqet nuk luten për ne, ose nuk luten kunder nesh. Për ata pejgamber alayhi salatu wassalam, ka thonë ma min jaumin, yusbihu l'ibadu fihi, illa melekani jenzilan, fejekulu ehaduhuma. Nuk ka dit që zgjohen robrit e Allahut e që me laqet, dy me laqet të mos zbresin të kjo robi Allahut. Edhe thët me laqja e par, Allahumme a'ti munfikan khalefa, o Allahu im, epi këtina që po jep. Po ti nuk jep hisha dite këtë tjetëri me lek, tjetëra me laqet, Allahumme a'ti munfikan telefa, o Allahu jem, pakseja, hjekja këtina, largaja këtina që s'po jep. Ti jenë në njënën për këtyne dy grupeve, e pasi që nuk ka opcion të tret, atëre që ndronë këtë grupin e parë që lutët me laqa për ty, o Allahim, shtaja këtina që po jep. Edhe nuk ban vlasni me lakmu pasurin, po një rast lejohet me lakmu pasurin, kur? Kur e kje ndërmen me shpenzu në rrugën e Allahot. Tregon e Budherri radiallahu anhu thët, isha me Resulullahin s.a.s. duke shëtit në gurishtën e Medines, buz kodrës, afër kodrës së Uhudit. Edhe thët, më tha pejgamberi s.a.s. ja e Budherr, o e Budherr, thët i thash, le bejke ja Resulullah, të përgjigje moj dërguri Allahot. Thët, dyher ma boni kështë. Pasta i tha, o e Budherr, vallahin, s'kisha lakmue
me pasë dhe që të kodrën e hudit krejt me ari argjen. Kur së që lakmua? Veç të kësha pasë, po thët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me ari argjen, krejt me shpezun rrugën Allahot, po thët veç një dinar me lanë për një bërë që e kam me kry qatë borë që në temë, subhanallah. E na që pëthojna, me pasë një arkë me euro, e kësha ndeshti shpi, kësha bleni kërtë mirë, ta shta gjipët e një modë, e kësha bo këto, këto, edhe një gjami e kësha bo. Të më thonë në fund, krejt dikur, a kërë t'ja nisë t'i vendrejt shpia, e me i bo ato lukset, se ta shpëse me shku t'i mulan në deti e dikun, pe bëna të pishinën, pse ti me bo parkun atit qytetit, të kun pe bën shpitanë në bortan, i kam bo njerëzit shpia të vëllahim, ta mërmenja shteti ka investu aty. Ta monin rejt, që që dëzen, takin frakti. Shëroku, po normal, se o koni stresuëm, zdo dit me mi ishtër, bëma këta, bëna ato, bëna këta, në fond, bum, sëllëm edhe, hajde, kalë mi ishtë ashtë në vërë atje. Kuna jale këto? Ta harë, nësë të të heqë, gruja e fëmija, kejtë e fshinë, mërë edhe milionet një avlash, këta jënë shumë gjëmerë të shpenzojnë, e ke po këta djemë të ri, sa hargjojnë, pse? Ku po i merë, jo Allah, baba është penzioner i Zvicës, e po i merë një 5.000 franga, baba penzioner i Gjermanis, një 2.000 euro, baba kështu ka pas denja 10 hektarë tokë, para lufte, pe i Shkijeve, baba, kjo kur zhëheq, kjo vesh luk pe han krejt. E, mërë, mërë, leja veti, mërë, vla, musliman, leja veti, se pasha zoti pa ka pe i trivën e nuk po i shëf, që dhe të, e Allah, i rahmet, bof shpirt, babes të em, e Allah, i në gjenet e qoft, për Allah, i një hajmë në zi ka dek baba i kalon pasuni, një hasë pritëm babës për jakri. Hëgjefe ne, kështu për më drejtohen. A mërë në ma gjithë një taleba atjen me eken me dine, mi jakri haqin babës. Po mërë qështë të gjaj, elhamdëla ka. Sa vre mi aqun një mjërë, jë që një qinë erë që ja. E rrudhë e rrudhë, për i këtu i ti botë 4-5 mjërë, një qinë, edhe se një mjërë. Hej, për babën tënë që ti kalon, kejtë të sene, po hiqë kushë më stonë, ty atë kalon, po. A për babën tënë, po hezitana. Subhanallah. Pata me bo një guri, pata me bo një qeshme, kur shkojsh me bo aty, thu ku me di qa ka me bo, e rrudh e rrudh me mjesht, e rrudh me ata, e rrudh me ata, subhanallah, ta bjen që tu atë farsadake. Andaj qa me bo, mësë ja vle në hisht njerën e vladë, leja njerën veti, vetë kryjë, jo vla, vetë investa, vetë jep sadak, vetë e pëzeqat, vetë ndër të shkolla, xhamia, shtëpia të fukarave, vetë shkon numre, vetë shkon haxh, se sta kryen haxhin kërkush. Rrall kush ja kryen dikujt. Andaj pejgamberi alayhis salatu vesselam nuk ja nisi me bë luksat e veta, po ja nisi mas pari çka me shpenzu, tha krejt, e në fund tha një dinar. Një dinar, tha e kisha lënë për veti se e kam një borx me laçat borxhin ta. Allahu na mundsoft me çan prej atyre që falenderojmë Allahun për të mirat që ne i ka dhënë. Dhe ne mundsoft Allahu Gjellëshanuhu me qenë prej atyre të cilët investojmë në rrugën e Allahu. E investimi në rrugën e Allahu dhe tëtë investimi për vetë vetën. Edhe inshallah japim shpesh, edhe kur dali për azotit, i kishim harru shumë prej atyre dhonjëve që i kena bo. Edhe na dalin atë dite, vëllahi të gëzojnë e vlazën, qysh për i gëzën fmita, ke po kur për i kontrolën robat e verës, po vjen pranë vera tash për jek dimnit, po i merë dverës, kur për i gjena të fëmija 5 euro. U, fez, bajra me ko gëzim. Po dhe i madhi që besa kur për i ndra pantollat, kur për i gjoni 100 euro këtu, a me po me qiloni 500, që, din, se s'po qilojnë këtu, se po thoi s'ka, po ka, alhamdulillah, që s'ka, e kur ti, u, 500, ti si ke logarit, heq ato, qa po gëzo është i disponu me një herë, një farë disponimi, për çka po i kom gjetë 4-500 euro në gjep, punë e madhe, qa ki me po me to? Po paramiro të Allahu kur t'i gjosh në atë dite, ja u me la jënë fëmanu me la benun, illa me në të Allahu bi kalbin selim. Atë dite kur si bëndo bi, kërkojna, as mali, as e vladet, përveç zemre e shëndosh. Atë dite mos bëndo bi, kërkosh heq. Andaj e lusim Allahun të ala që të nëndihmon, e të nauzën, e me qenë mirë njësë dhe falenderuës për këto nimete, për këto begati, isha Allah, Allahu na mundësën. E kulu kauli hadha, wa astaghfiru Allahe li walekum, wa lisairin muslimina min kulli dhembë, fa astaghfiruhu innehu huwa l'gafuru rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan, kathiran, tajjiban, mubarakan, fihi kema juhibbu Rabbuna wa irdha. Wa salatu wa salamu ala rasulina al-amin, nëbijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin.
Pastaj vllazën sigurisht se njeriu kur është dorëdhënës interesohet edhe në cilat vende me dhon. Dhe na duhet me falendëruar Allahun që ne i ka caktuar vendet, edhe na ka mundsuar të thot atë derën e dhonjes ta kem më të sigurt. Jo çdo derë duhet me dhon. Jo çdo lypsi duhet me i dhon. Dhe sigurisht se nga vendet e preferuara e që konsiderohet fi se bilillah në rrugën e Allahut është edhe mirë mbajtja e gjamive e shtëpive të Allahut. Unë e di se një pjesë për juve, pak, kishin me thonë, po çka kof kjo gjithë për gjamia. Në regull, cila ministri për kujdeset për gjamit, ose për mirëqenjen e gjamive? Cila ministri, a kemi ndo një? Se për shkolla e dim për shkolla kush është, ministri arsimit, për burgje, dhe shtëpit korrektu, se e dim, ministria punët branshme. Apo, për kulturë dhe sport, me lujt me ta, pa për shesë të të mjëdhën pare, se kanë me shku në Baku, kanë me shku atje, anë në regullë shumë mirë, ata e në ambasador tonë, edhe pse si Zajf kanë dalë, po i shala mas 4 vjetë e këndelën pak. E, po s'po ka, po thëjnë investime, mirë. Po ku për i lypin, po i lypin të ministria për kacë, e na ka me i lyp. E na e ke ministrin matë fort, pse, na e kena popullin, ministria popullit. Edhe me pasen qeveri e kësha bodhën një ministrit popullit. Me ditë popullit vetë kështu fise bilë lasa pa jep. Normal, ato mu registru krejt, amo mi alon në jenën vesh popullit. Edhe pse që ato që i përmena ma herët. Krejt ato jenë për ministris popullit. Po ata nuk i përmeni, thoi ministria mirqenje sociale, ministria kësaj, ministria kësaj, ministria kësaj. Vetëm institucioni që na jemi këtu sëtë gjamia, kjo s'ka kur farë ministrije. Kishme honë dikush e ka bashkësin islame. Bashkësia islame Allah e ruajt e forcoj veç për ekonomikisht, vëllahi së dishëm na të falë me qiraku i nakon për para. Pse? Ska. Edhe bashkësia islame, syti ka ka populli. Andaj, ju nuk mëni me majt bashkësin islame, po ju mëni me qenë kontribus. Po mas pari do të me anis prej shpiz dë vetë. Cila është shpia jonë, qike që jemi qëtu. Qike qysh po funksionan, vëllahin komplet prej juve, prej që tyne që po japin sadaka, zekat, ndihma vullnetare. Se nuk po kem donacione. Se na nuk po tut, mi le ti bjendi kush pej Zvite, pej Gjermanie, pej Saudije, pej Kuvajti, pej Emirateve. Hesh nuk tut mi. Aja presidenti, a shkaj një viziti, mor 22 milan, edhe në isha shku i kësha marrë valla 22 milan me qefbile. Po, nuk po ka mundësi, nuk po jepin. Atëherë populli duhet me kontribuë. Sa me kontribuë, sa ki mundësi. Shtri kam ca e ki organin. Shtri kam ca e ki organin. Na që sa do të thëtë nuk i kemi bërë këtë apel, për xhami edhe hera e parë në Ramazan, inshallah dhe javën e ardhshme pak prap do të organizohemi, pse se di që një pjesë e madhe nuk i keni parët me veti, i keni lënë atje ku lihen parët në banka. Amo ta shata që i kanë kontribuojnë sot. Çata që si kanë e bojnë kazo javën tjetër. Ka njerëz edhe namazin për shtin për bë kazo e le mos sadaka në zeqatin, kufar problemi nuk është. Pra mundani vllazni se ju peshifni jeni akomodu mirë, ndriçimi mirë, klimat mirë. Dersi kuj dhja mira keq, mëjzini mirë, pastrimi mirë, erat, aromat mirë. Wallahi në pishpistem këto si kumpru. Krejt pe i gjematit jenë. Se për me jarë dhe era mirë gjamis du të me investuë. Andaj gjitha këto e kanë bo këtë gjemat edhe këtë gjami që të kemë sukses, elhamdulillah, edhe namaz gjumas, edhe namaz të ravive, edhe në namazet tjera. Nuk jemi të përkryer, po posunojmë ato që është më e mira. Andaj sot është ftesa, edhe këta që janë jashtë, të të marrin mesazhin, që të kthehen të kontribuojnë në për arkat e xhamisë, keni 4 arka në dalje, i qitni prej snalti paret, hiç mos u ngushtani se s'pi marrëm emrat hiç, veç ju kallëzojmë pastaj javën tjetër sa keni kontribuar. Allah ju shpërbleft, unë e di që ka fillestar këto, e di që e thonë që këta sahar shkojnë të këta lypin, vallahi lypin edhe të tjerët. Vallahi edhe fejtë tjera lypin ma shumë. Te tjera si au lipin kështu sigur na, në njërë për gdhelse, po ka me ta nalë përçindjen atje në fund të muj shteti, u kri mu abeti, a i e që i fot po e ki përçindjen, mujore, a i krishter, ortodox, protestant, katolik, është përçindja, a i e muslimon të i sepqic, vesh në dash vetë. Andaj, vlazen, kujdesuni që të pakten në këtë muaj të rahmetit, në këtë muaj të bujaris, këtë muaj të dhanjes, të jemi edhe na sa ma dërdhëns, jo vetëm këtu, por edhe në vende tjera. Allahu na ndihmoft, na udhëzoft, edhe neve, edhe familjes son, Allahu mirëqenje ju dhuroft,
se vallahi kush jep edhe len ashta pak kesh familjen i lumjaj për veti. Kush jep në rrugën Allahot e len pak kesh familjen i lumjaj për veti, se i ka kallzu Allahot që ky e ka sinqeresht. Se kur keni aksion i madh humanitar, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ju tha shokve, sot është momenti, dita ma kritike, se ishin shumë raste sociale, kontriboni. Omeri radiallahu anhu thot, unë e thot në qatë kohë thot kisha shumë pasuri, edhe u gëzoa thot, edhe mendoa se sot kom e koni pari, thot edhe shkova e mora gjysën e pasuris, ja qoha para xhamis pejgamberit alejhi salatu vë selam, thot edhe por rinë qef, edhe mendoa thot se këtu s'ka me ma kalu kërkush, sepse Ebu Bekri njëri që ka dosh ma shumë të pejgamberit sallallahu alejhi salam, gjithmonë ishte i pari në dhonje. Edhe thot duke qëndrua aty po bien njerëzit, po bien thot unë në qef, se unë gjysën komplet do të thot pasurin, gjysën e dajta edhe e qova. Kur erdhët Ebu Bekri, e pruni thot krejt pasunin me dele, me deve, me kuaj, me krejt që kish pas, edhe i dërzejt e pejgamberi sallallahu alejhi salam. Edhe thot ju drejtu pejgamberi sallallahu alejhi salam, ja Ebu Bekr, ma e bëkajte li ehlik, o Ebu Bekr, që le familjes tane. Nuk thaj ministrine, nashta titashe, nashta kyje, nashtaj, tha e bëkajtu Allah wa Rasule, ja lash Allahin. Allahu let kujdeset për familjen teme, edhe i dërguarit ti, sallallahu alejhi salam. Edhe na, me lëm vetën pa keq, që me ne kompenzu Allahu gjeleshanu hu, ish bosh shumë mirë. Allahu na ndihmoft, edhe të mirat e ti në këtë botë edhe në botën tjetër na ishtoft. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله